tona ekonomike, unë e di që dikush e ka parë edhe si platforme pajtimit, e ka pas si platforme pajtimit shqiptaro-sërb, për shkak se kjo është në esenca e raporteve në Balkan, ne e shohim në drejtim se çdo iniciativë e cila eliminon një barierë, e cila i mundëson një maune të pret më pak në kufi deri në destinacionin e vet, ose deri në destinacionin e vet, do i mundëson ekonomis potencial më tepër, do i mundëson njerëzve standard më të mirë. Ashtu që kam edhe një pyetje. Ju keni deklaruar me ambasadorin e Kosovës në Shkup se e braktisin Ballkanin e hapur në rast se dëmtohet Kosova. Padyshim. Kryeministri i Kosovës e thotë qartë se kjo e dëmton Kosovën. Kush duhet ju bindë ju nga pala kosovare se e dëmton Kosovën që ju të tërhiqni? Kosova nuk është mrenda që të dëmtohet. Unë mendoj që vendet e vogla duhet të shfrytëzojnë çdo platformë ku dëgjohet zëri i tyre. Unë dua që Maqedonia, unë tash kemi mundësuar antarësimin e Maqedonisë në Unionin për Mesdheun. Është një iniciativë krejt pa peshë, them, administrative. Është më tepër një networking i shteteve të Mesdheut me shtetet e Bashkimit Evropian. Po për mua është mundësi më tepër për të dëgjuar zëri i Maqedonisë Veriut, për të dëgjuar miq, për të krijuar një rreth miqësie me këto shtete. Ashtu që poçëse dikush më dëshmon se me Ballkanin e hapur dëmtohet drejt për drejt interesi i Kosovës, ja unë po them publikisht, Maqedonia e Veriut nuk do të qëndron asnjë minutë në atë iniciativë. Nuk ndërtojmë ne interesin ton në kundërshtim me interesin e Kosovës. Kisha një pyetje, zoti, më fal. Po lutem vetëm për këtë që ka lidhje, zoti ministër, po dihet që politikat e Serbisë kërkojnë që marrëdhëniet i krijojnë me shqiptarët, me Tiranën, edhe tana shkalojnë Kosovën. Dhe kjo është thelbi i Ballkanit të hapur dhe thelbi i gjithë politikës së regjimit. Kosova është mirëse ardhur në Ballkanin të hapur si e barabartë. Nuk është iniciativë e barabartë. Kush e cakton që është e barabartë? Tre iniciatorët? Unë, shifni, unë jam ministri jashtë i Maqedonisë Veriut dhe unë nuk kam drejt ndërhy në vendimet sovrane të Republikës Kosovës. Kosova ka institucionet e veta, të zgjedhurit e vet, një proces demokratik. Dhe ata vendosin. Unë tregoj se ne ku e shohim si Maqedonia e Veriut vlerën e shtuar. Unë do kisha dashur që në këtë iniciativë ta shohë edhe flamurin e Kosovës bashkë me flamurin tjerë në mënyrë të barabartë. Mirë po, përsëri, nuk është e imja ti ndërhy në çështje vendimarrje sovrane të Kosovës. Vetëm dëshmoj cila është vlera e shtuar e kësaj iniciative. Edhem se zoti ministër... Pa dashur të bëj avokatin e iniciativës, për shkak se ja unë nuk po i jap në një vlerë të jashtëzakonshme iniciativës. Është një prej 72 tjerave, disa edhe kanë dështuar, mund dështon edhe kjo, mos t'i japim shumë peshë, ta lëm të dëshmohet,